2025. Të gjitha zhvendosjet që u raportuan dje nga Edi Rama, tani më në terren do të duhet që drejtuesit e rinj të nisin punën saktësisht tek qarqet ku janë vendosur nga kryesocialisti dhe u është besuar për të drejtuar fushatën për elektoralet e pranverës së vitit 2025. Në qendër pritet të jetë ndarja e punës për secilën prej drejtuesve politik të qarqeve, duke nisur nga Tirana që nuk do të ketë një portret drejtues e duke vijuar edhe tek qarqet e tjera. Një drejtim i ri për diasporën, për shkak sepse tani më për herë të parë për zgjedhjet e parlamentare të 2025-s do të votojnë edhe emigrantët, ndaj vetë zoti Rama ka zgjedhur që të ketë një drejtues politik pikërisht për këtë kategori për të marrë specifikisht me këtë çështje. Por po ashtu detyra do t'i lihet edhe sekretariatit ekzekutiv për rolin që do të ketë për secilën kategori, duke nisur nga rinia, gratë apo edhe kategori të tjera, në mënyrë që edhe pse fushata do të jetë zyrtarisht një muaj, do të kenë mundësi që duke nisur tani më nga këto ditë deri në pranverën e 2025-s të nisin në terren punën dhe të raportojnë te kryesocialisti, pasi duhet thënë se kjo kryesi e mbledhur sot do të ketë nisjen e një sipari të vjeshtës dhe dimrit të gjatë, për shkak sepse her pas here drejtuesit politik, por edhe kryesia e Partisë Socialiste do duhet të mblidhet për të raportuar edhe të gjithë ecurinë e punës dhe objektivat e vendosura nga ana e kryeministit Rama sa i takon mandateve që ai synon për vitin 2025, në kushtet kur edhe ditën e djeshme u bëri qartë angazhimin që kërkon nga grupi parlamentar, duke ju thënë atyre se do duhet punojnë më shumë për të siguruar një vend në parlamentin e vitit 2025. Po Mirela, pritet të flasë Rama në mbyllje të mbledhjes, si çfarë informacioni jep zyra e shtypit pranë tij? Nga informacionet që kemi, mund të ketë një dalje të kryesocialistit Rama, megjithatë do të jemi deri në fund për të ndjekur dhe përcjell këtë mbledhje me dyert të mbyllura, për të parë nëse zoti Rama do të flasë apo jo dhe nëse po, qëndrimin e tij sa i takon ndryshimeve të bëra një ditë më parë në asamblenë e Partisë Socialiste. Mirë, faleminderit Eksiola, natyrisht që do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë momentit më të parë që kryeministri mund të flasë apo do të ketë një produkt nga kjo mbledhje. Kalojmë në një tjetër zhvillim.